nuk kanë provokime ta tine. Edhe Gjanik Grani Gjaka bori një gest jo sportiv. Mirë, po jo ishin në fund të ndeshje kur e skalua Gjaki, Gjaka i shqiptarit. Do të thotë janë gjëra që nuk tolerohen në futboll. Nuk tolerohen. As shqiptar, as serb, pa rëndësi ka ajo. Domethënë edhe këtu flasim për futbollin, nuk flasim për gjeste jo sportive, sepse janë gjëra të patolerueshme. Se Gjaka nuk i ka hije. Nuk ka hije ai gest. Seleksionuesi shaj nëna shqiptare. Ju nuk e di se si nuk e dua nga referet, nuk u pa nga sistemi para i gjest. Edhe i keni qenë tiren, i dini ato provokime të ulta që mund bëjnë tiren. Në këto ndeshje tensionuese real, kush mund të qëndrojë gjatë këto? Nuk mund kontrollohet. Nuk mund kontrollohet. Kamaria më mirë është fitore. E, ajo, ajo po. Vitra vise e mori atë pjesë, ose Grani Gjaka, ose Grani Gjerdan Shaqiri, në më thonë, hakmarja atyre ishte fitoria, nuk ishte nevoj të marri me gjeste, jo antisportizm, thonë, Në thjesht nuk më pëlqeu këtë gjest. Mirë, po emocionet janë. Jo, jo. Por të mos qofshim në lëkurën e tyre, se si janë. Në bona si kresh qita kush e nisin, më thanë, nisin sërbë. Po. Jemi qartë, po. 1-0, 1-1, 2-1, aji u kap për vendin që nuk duhet të kap Vlahovici, këtë tjetëri shanë nëna shqiptare dhe më thanë, këtu fillon edhe pjesa tjetër. Pas të bëhet 2-2, bëhet 2-3, kia këthen, shkon shahat me ato tjere dhe më thonë ishe ndeshje tensionuar, mirë po, këto gjënat nuk janë shumë të hishme për futbolin. Janë